nuk më gjithmonë, e kupton, pra edhe nëse ne flasim ftohtë, pra të bëjmë një analizë pse duhet ta presi shtëpinë e bardhë. Kush është ky që duhet ta presi? Kush është ky që duhet japi kaq rëndësi? Kjo është ajo që ne duhet të analizojmë. Nuk është Putini mor, as Erdogani, as mbreti i Arabisë apo i Katarit, që janë interesa miliard dollarë e kështu me ekonomike e kështu me radhë. Kush është Shqipëria që duhet të presë ai patjetër, të sforcohet ai do lë një orë nga ore e tij e 24 orësh që punon për të kontrolluar botën, të merret me një fundja një njeri cili njihet në vendin e vet, njihet si hajdut në botë, njihet si kryetari i organizatës, dhe çfarë rëndësie ka kjo për Trumpin? Çfarë do të fitoj Trumpi? Se Trumpi nuk bën gjë që fitoj Rama, bën gjë që të fitoj vetë Trumpi, politikisht apo ekonomikisht. Kjo është pyetja që bëhet. Le ta thon këta, po e shtyti për atë, po e shtyti për këtë. Ju e dini shumë mirë, në shtëpinë e bardhë më shumë se çka qenë zoti Berisha, nuk ka qenë askush po. Ka qenë 2 herë apo 3 herë dhe shpritur me nderime. 92, 95, 96, por ju harrot 2012 erdhi Hillary Clinton në Shqipëri. Erdhi brenda në parlamentin e Shqipërisë edhe tha në mes të shqiptarëve gjithë botës në intervista dhe jo intervista po edhe foli para parlamentit shqiptar. Tha, nëse doni të shijoni demokracinë, hajdeni dhe si funksionon demokracia, hajdeni në Shqipëri. Mbas 6 muajsh Berisha iku nga pushteti. Kjo është e vërteta. Apo tani kjo është ne jetojmë këtu, madje kuptojmë që nuk jemi politikanë, po kuptojmë geopolitika, sepse na zbran edhe mendja dhe veshi tani na çdo gjë. Kështu që kush është interesi Trumpit që duhet të presi Ramën në shtëpinë e bardhë? Se kështu bëhet pyetja. Nuk bëhet Rama do vej shtëpinë e bardhë. Është puna atij, një klienti do më lëni mua takim. Takimet i lë unë, nuk i lë klienti, hallin e ka klienti, nuk e ka unë. Dhe kjo punë, Rama do shkojë në shtëpinë e bardhë thon ta. E pse do të shkojë? Kjo është pse do të shkoj, se do bëj gocë e ti biznes Shqipëri, ajo gocë e ti biznes do bëj me këto. Po kushdo që ti kryeministër, kushdo që ti edhe ju dhe unë, kushdo tjetër do bëjë biznes në Shqipëri. Askush nuk ta mohonte. Kështu që më duket më tepër një formë propagande se sa një gjë e vërtetë. Pikërisht, duke mbetur te ky arsye tim, a mund ta pranoj një politikan të tillë në shtëpinë e bardhë vetë presidenti amerikan Donald Trump, teksa administrata e tij përmes ambasadës amerikane ka adresuar vazhdimisht në mesazhet e saj luftën ndaj karteleve të drogës, luftën ndaj krimit organizuar dhe korrupsionit, dhe nga ana tjetër kur Edi Rama dyshohet se i përfshirë në dosjen e Charles Megonigal dhe për lidhjen me një nga eksponentët e kartelit Sinaloa, të cilin e kishte pritur në zyrë luftar Hysajn dhe më pas që u shpall non grata nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Shiko, mos harrojmë diçka. Syri dhe vetulla e Donald Trumpit është Suzy. Ju e njihni, besoj, këshilltarja e tij. Suzy Willis, po. Suzy Willis është bashkëtuesja e La Civita. Ishte në Shqipëri. E dini dhe këtë besoj. Pra, ndaj krevatin bashk, çdo natë. Me La Civita, në bashkëtuesja. Ky vajti i godiste asaj bashorti dhe vazhdo t'ja godasti Latifi. Zboqja ka i tjetri mor. Ta fyej ky Palacio. Te kish Palacio. Zboqja ka ajo zonja që ky ti fyej njeriu që ajo jeton. Tani, janë dhe sa gjëra që nuk thuhet dhe nuk dihet. Po. Sa gjëra bërë me lek. Po sa gjëra dhe nuk bërë me lek. Sa gjëra dhe nuk bërë me lek. Sepse ti s'mund të thuash para 10 vitesh apo 8 vitesh është e keqja e njerëzimit. E keqja e botës. Dhe marrëdhënia shqiptaro-amerikane do të synojë rënd. Dhe tani ti të kërkosh të lëpish atë që nuk thuhet? Ja, kjo është situata. Sepse këto nuk i thon këta. Këta nuk i thon. Këta thonë gjysmë të vërteta. Po ne që flasim, jemi destinuar maj me kosto, po deshët juve, nga llumi të gazetarëve dhe njerëzve që ka ky në për studio. Kjo është e vërteta. Suzy është
Bashkëtuesja e ati që ky i thot Latifi. Nuk po themi që ai është vetë personazh i pasaj partie dhe hyn atje pa u trokitur vet ai, burri, botos. I ky quhet Latifi. Po njerëzit nuk blen, sepse ky na është i blen njerëzit me para. Dhe mendon se çdo gjë bëhet me para. Se ky individi, jetën e tij politike e ka zgjidhur me të bler njerëzit dhe duke bler njerëzit, duke shkuar në Izrael e thot jam kristian, ku shkon shkon në Izrael thot jam katolik, shkon në Turqi jam musliman, shkon në Greqi jam ortodoks, e thot shkon në Amerikë thot jam grye Bilalit, këto nuk besoj se do funksionojnë më. Këto sharlatanizma nuk funksionojnë më. Ky është thelbi i gjithë. Unë e kuptoj ka, po ne ja dim halli, se ne njohim Edi Ramën. Sepse ku shkon njeriu individi në mes të një parlamenti, si shkoi dje, dhe gënjeu për historinë e Shqipërisë, për historinë e shpëtimit të hebrejve, ku bota mbare di dhe vetë ata e din atje si është historia, ku ky gënjeu, çfarë mund të presësh më more, kupton? Ky thot historia fillon nga unë, thot. Jo më se fillon nga ty historia, djali. Historinë e kanë bërë ca burra njerëz që donin këtë vend pa kushte, donin të mirë, donin demokratike, donin të prevalonte humanizmi, liritë dhe të drejtat dhe kështu me radhë. Ka pasa njerëz, po, që morën edhe Kosovë po deshe politike. E u thonë sot tradhtar, po. Por nuk është kjo. Ky mendon se është këtu bota rrezullohet rreth këtij, se mban ky mjekën dhe vë ato kravatat me lule. Jo, s'është ashtu. Se ka njëri fare. Prandaj them që momenti që ky kërkon, ai moment që kërkon që ky t'i tregoj botës atje ku të firmosi me Donald Trumpin dhe të nxjerrë atë fletën e bardhë që ja firmosa dhe të thot shqiptarëve që ju bëni çfarë të doni, mua këtu do më keni. Unë nuk besoj se do arrihet. Gjithsesi, mbase, nuk e di. Pra, sipas jush, të gjitha lëvizjet e Shtetet Bashkuara të Amerikës për ta bllokuar Edi Ramën, duke përmendur këtu që në ceremoninë e inaugurimit të rekonstruksionit të katedrales në Paris, ku ai u bllokua për takuar presidentin amerikan Donald Trump, ndryshe nga sa ndodhi me Vjosa Osmanin, apo në konferencën e sigurisë në Munich, ku ai nuk mundi të takoj apo të bëjë dhe foto qoftë me J.D. Vance në këtë rast, apo edhe në shumë raste të tjera për të ardhur deri te rasti i fundit, mos pjesëmarrja e tij në Davos. Duke i marrë të gjitha këto raste së bashku, a mendoni se ish strategu i fushatës elektorale të Partisë Demokratike, Kristila Civita, ka depozituar, po themi thonjzat e Trumpi, një dosje për sa i përket profilit të vetë kryeministit Edi Rama dhe raporteve që ai ka me Shtetet Bashkuara të Amerikës? Zoti Rama nuk është i panjohur për drejtsinë amerikane, nuk është një personazh që nuk njihet nga drejtësia amerikane. Do ta dim këtë gjë. Sepse zoti Rama nga drejtësia amerikane njihet që në vitin 2010, kur ai u vesh si grua, u prezantua si gruaja e Bilalit dhe u bë një donacion 80.000 euro, $, në atë dallë të Obamas. Për të president Obama kështu me radhë. Pra, ky ka qenë i sketuar që atë moment, sepse Bilali, bashorti i Edi Ramës, u dënua dhe FBI hetoi atëre. Drejtësia amerikane hetoi dhe ky kishte emrin në dosje. Pra, ky ka mashtruar. Erdhë pastaj tek rasti tjetër, e me Gonigalit, që ky nuk është problemi se i ka dhënë lek atij e kështu me radhë. Problemi është se ky ka korruptuar numrin 2 të agjencisë më të rëndësishme të Shtetet Bashkuara të Amerikës, siç është FBI, agjencisë investigative. Që do të thotë që ky ka një dosje tjetër atje. Lëre ti është dënuar, si është dënuar me Gonigali, mori, jo, dele emri këtij individit atje.
Dhe emri këtij është i shoqëruar me disa prova. Sepse ky e ka pritur në zyrë, ky e ka prezantuar me biznesmen shqiptar, ky ka paguar lek me anë të biznesmenëve shqiptar apo njerëzve të afërt që ja kanë çuar në Amerikë, në garazhe, janë lekë, këto janë të kapura, nuk i them unë, kuptohet. Këto janë bërë publikisht. Po sa të tjera ka që nuk i dim unë dhe ju, po që i di shërbimet amerikane. Që ky bëjnë takime në hotelet e Vienës. Dhe Edi Rama i dërgonte femra në Shqipëria me Gonigalit. Dhe ai kalonte natën me ato që dërgonte konkubinat, që dërgonte Edi Rama në Tirana. Po këto nuk i din ata, i di shumë mirë. I di shumë mirë ata që gjobat që vine me Gonigali, biznesmenve shqiptar, për të hequr non gratat e bla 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 tjera me radhë, janë pjesë e dosjes. Amerikanët kanë një gjë që e dokumentojnë çdo gjë me figurë, me zë dhe figurë. Nuk janë si ne që mbajnë vetëm shënime, jo. Nëse shënimet janë subjektive. Ata, për të qenë objektiv, e kanë në traditën e tyre, në kulturën e tyre juridike, që çdo gjë të filmojnë dhe të incitojnë, dhe të fotografojnë, që ta kenë si provë të pakontestueshme. Kështu që Edi Rama është brenda kësaj në rrethin e këtyre provave. Dakor të? Kështu që unë nuk ka si dyshim që ajo dosje që ju është bërë, qoftë kjo nga lasivita, qoftë edhe nga mediat amerikane që jo pak këto kohë e fundit kanë folur, se nuk e din ata që lejet e ndërtimit investitor për investime strategjike në Shqipëri i kanë marrë gjithë banditët. Nuk e din ata që me investitor strategjik pastrojnë parat e krimit organizuar. Dhe dini ju si quhet nga llogaraja e tutje? Zona Kolumbi quhet, i ka vënë emrin Kolumbia e Shqipërisë, Bogotaja e Shqipërisë thonë. Bregdetit, sepse janë të gjithë para që vinë nga Kolumbia, nga krimi organizuar. Ata po ndërtojnë andeja. Dhe llogara Ksamil është Kolumbia dhe Meksika e Shqipërisë. Nuk e di kanë. Nuk e di. Ata janë budallëk, ku herë këta perandoris. Kuptoni? Ja kjo është.